Situata në tregun imobiliar të paktën në kryeqytetin gjan shprehjes popullore, çudia më e madhe 3 ditë zgjat. Interesi i lartë i shfaqur pas tërmetit të 26 nëntorit për blerje banesash më të sigurta tashmë është zbehur. Agjentët imobiliar thonë se qytetarët kanë tejkaluar pasigurinë dhe janë rikthyer normalitetit. Kjo pasi shit blerja një banese të re është një investim i rëndësishëm ndaj dhe një vendim i tillë do të kërkoj kohë. Vëmë re se mbas 2 muajsh të themi që ka rënë tërmeti, kërkesa për klientët është paksuar. Edhe situata po qetësohet. Sigurisht, njeriu momentet e para ndjen ato emocionet, frikën, pasigurinë, pastaj me kalimin e kohës sigurisht qetësohet situata, e marrin veten njerëzit, edhe patjetër kërkesa bie. Se edhe mundësit për të sistemuar me njerë njerëzit, me të ardhur që ka, nuk ekzistojnë. Nuk është kollaj të gjesh tani një tokë për të ndërtuar, apo një vilë për të blerë, apo një apartament të sigurt në Tiranë. Por ka edhe një arsye tjetër pse tregu imobiliar nuk ka luhatje të ndjeshme në Tiranë. Qytetarët janë në pritje të nisjes së procesit të rivlerësimit të banesave dhe më pas të vendosin se ç'do të bëjnë me pasurinë e tyre. Para se të miratë ligji kishte një kosto financiare në lidhje me amnistie, po themi, dhe porin të popresin me fjalë. Dhe ne akoma nuk kemi parë dhe janë bllokuar goxha, janë bllokuar shumë transaksione vetëm për kësaj arsye. Plus ka ndikuar edhe tërmeti. Kështu që mendoj që do 2-3 muaj të arshëm do shohim kush do jetë lëvizja e tregut dhe si do shkoj tregu imobiliar në 2020 dhe më tutje. Gjithsesi interesi i shfaqur në këto 2 muaj nga qytetarët është për vila dhe shtëpi individuale në periferi të kryeqytetit, çka do të thotë se ka një tendencë për t'u larguar nga zonat me densitet të lartë ndërtimi, si dhe nga pallatet shumë katëshe.